Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miqi ju. Përshëndesim edhe ditën e sotme, takojmë bashkë, jemi në emisionin në ora juaj si çdo ditë nga hëna 9 shtun prej orës 7 deri në orën 9, edhe për sot në takimin e kësaj të martë të datës 27 qershor 2023. Do jemi bashkë deri në orën 8:55 minuta në një pjesë të parë të programit, pra deri diku rreth orës 7:20 diçka më pak, do të jemi duke ju informuar përmes lajmeve në oranews.tv dhe shtypin ndërkombëtare dhe kthehemi pastaj për pjesën e mbetur deri në përfundim sa i përket bashkëbizetimin me ju në studio përmes telefonatave. Fillimisht me lajmet nga vendi, oranews.tv, pas 5 ditësh kërkime, plumbari gjen në shkumbin trupin e 46 vjeçarit. Ekspertë i kuvendit ngre pikë pyetje mbi vendimet e kushtetueses për gjatshkën. Të shtëna me armë në tropoj plagosen 2 persona pasi konflikti për motive të dobta. Sherr për ujin e vaditjes, ngrat në Korç, bën njëra tjetrën për spital. Makina përplaset me motorin e policisë në Tiranë, plagosen 2 efektivët. Instat mbi 2.3 milion të huaj vizituan Shqipërinë në 5 mujorin e parë. Matura shtetërore publikohen notat e provimit me zgjedhja rezultatet. Tiranë makina përplaset me motorin e policisë, plagosen 2 inspektorët. Pastrimi i bregdetit në Vlorë, ku mbaro të ndëshkohen ndotësit e mjedisit. Safe Gjici i bashkohet Dakos, Lefter Kokës e Blakos në paraburgimin e Durësit. Një rikim dhe në momentet më të bukra në Shqipëri të një të mirësi, një dregoni dhe ambasadori të ri. Kushton rreth $400, kjo është kamera kafe, me të cilën Alma K filmoj Safe Gjicin në zyrë. Aksidenti trefish dhe aksi Lejë Shkodër, ndërkohë qarkullimi mjeteve. Në GKK dënon me një vit shërbim prove i shkreu në gjukatës kushtetuese Bashkim Detja. U konfirmua në detyrë nga KPK, KPA hedh poshtë vendimin, shkarkohet prokurori Bedar Bejko. Rama në Bruxelles takime presidentin e Këshillit Evropian Michel në kërkim ndërkombëtar për emigracion të paligjshëm dhe grup kriminal kapet në Puk, 23 vjeçari. Mjekuan Dumani në shtëpi Elbasani Heqdor nga hetimi 3 mjekve, ndosje e kalon prokurorisë së Fierit. Aksidenti ka ku humbi jetën efektivi, arrestohet shoferi i trailerit në Korçë. Kaos në Universitetin e Korçës, Senati kthen vendimin për bashkimin me Universitetin e Tiranës. Në zyrë me Gjicin, avokati Alma Kaçit, ajo është i vetmi person që sjell të ardhurat në shtëpi. Foto, spektakël me motor në autostradë. Policia gjobi drejtuesin që bëri manovrën e rrezikshme. Nuk kam shkelur ligjin, s'pash projekt, ngjitsin në gjyq, e mora dënimin për gabimin që kam bërë, Alma hera dytë ishte me dëshirë. Bashkia Shkodër në aksion për të liruar hapësirat publike, bizneset i binden urdrit, pamje GKK vendos Safe Gjici në burg Alma K me kapele nr. 69 në shtëpi shkruaj bashkiaku, s'kam bërë krim. Me kanabis dhe thika me vete në pranga dy të rindë në Durrës. Përfundimi misionit diplomatik, jurikim vizit në Kryeministri, vrau 4 polis në 2009, apeli konfirmon shkallën e parë për dritandajti 25 vite në qeli për vrasjet. Policia operacion antidrog dhe në Kruj, asgjëson 887 rënë kanabisi, defekt në bombën e gazit përfshihet nga zjarri apartamentin në Tiranë. Asgjësohen nëpërmjet djegjes 1213 bim narkotike kanabis sativa në 4 fshatra të Leshës. Në këtë shohim zhvillimet nga politika. Greqia reagon për refuzimin e lejes së betimit të Beleri, synimi autoriteteve shqiptare është i heqin postin e kryetarit. Turbi Vasili sot për ditën botërore kundër drogës asin fjalë nga Rama dhe narkoqeveria.
Zgjedhjet për kryetar të PD-s Bashkëshortis Fushatës ka vend në organet e partisë për nongratat. Lirimi i tre policëve të rëmbyer Rama. Me Michel ishim në një mendje. Lirimi ishte një lajm i mirë. Riktimi i Bashës Saliani, një ndër personat më negativ në vend, mbajti peng PD-s ka zgjedhje për kryetar. Votimi elektronik i suksesshëm Celi Bashi, procesi të shtrihet në të gjithë vendin në zgjedhjet e ardhshme. Ndreu betohet si kryetari bashkisë Lezhë bashkëpunim për te siglave partijake. Goro vion detyrën, i shkreu KQZ-s, këshilli vion me punën, gjykata përcakton fatin e Bederit. Nga Mek te ikja Jurikim, Bolton mesazh shqiptarve mos u largoni nga vëmendja amerikane. Presidenti Begaj mbështet lirimin e tre policëve të Kosovës. Meta pas lirimit të tre policëve, edhe pse i vonuar veprim pozitiv. 14 maj një farës elektorale, Berisha nxjerr pamjet në disa qendra votimi, shihet votim elektoral. Peleshin Izrael nënshkruhet memorandumi mirëkuptimit në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Lirimi i tre policëve reagon tabaku, Ballkani ka nevojë për dialog dhe jo gjuhën e vjetër të konfliktit dhe luftës. Shkrirja e Universitetit të Korçës, deputeti e PS-s, e befasuar nga vendimmarrja e fshehtë si në kohë lufte, jap se s'duhet të ndodh kurrë. Lirimi i tre policëve, Berisha të ndërshkohen organizatorët, Rama përgjegjës për bllokimin e zgjidhjes së konfliktit Kosovë-Serbi. Forca arsyes fitoi, Rama reagon nga Brukseli për lirimin e tre efektivëve. Nesër betimi si kryebashkiake i Marrës. Lefter Maliqi denoncon skandalin pas dështimit në Kukës, tenderi mi qenë zhvendoset në Kuçovë. Shërmi lajmet nga rajoni. Kurti i flet me deputetët britanik për agresionin e bandave kriminale në Veri. Britania kërkon Kosovës të shtensionojë situatën në Veri. Kjo është qeveria e re, Kiriakos Mitsotakis, këta janë të gjitha emrat e kabinetit. Borel bëhet gatshme të marrë masa ndaj Kosovës dhe Serbisë nëse s'ka progres. Zveçla pas takimit me policët e liruar, vazhdon betejë ligjore për këtë rast. Vucic bisedon me Blinkenin për tensionet veri të Kosovës të lirohen serbët të arrestuar. Erond humbi jetën efektivi policist në Kamenis detaj dhe para nga aksidenti. Mbrë një Kosovë, tre policë që u rëmbyen në Serbi. Vjosa Osmani për lirimin e tre efektivëve falenderon Shëban, uroj që efektivët të rekuperohen sa më parë. Ministri i Brendshëm i Kosovës, policët kthehen sot në vend, konfirmimi i akt akuzës ndaj tyre lojës Serbisë. Video frikshme brenda avionit Air Serbia, pasagjera refuzon të vendosë ripin e sigurisë, një burr humb durimin. Mund të gjobiteni deri në 3.000 euro nëse bëni këtë veprim plazhet greke. Pas shpallës nongrata nga Departamenti i Shtetit, reagon Ramiz Merko ngri veprimtarin time në strukturat partijake. Lirimi i tre policëve të Kosovës, Orban kërkon meritat, negociova unë. Në Greqi, dy shqiptarët e dehur hyn në zonën ushtarake e arrestojnë për spionazh. Foto Mitsotakis në Pallatin Presidencial merr mandatin për të formuar qeverinë e re. Lirimi i tre policëve reagon Albin Kurti, agresioni serb duhet mbajt përgjegjësi. Zyrtare, Savi merr kapitenin Guardiolës, Barcelona prezanton Gündogan, zbulohen detajet e kontratës. I shoqi u rrëmbye me dy të tjerë nga kobrat serbe, flet gruaja e efektivit Rifaz Zeka, nuk e prisja lirimin. Pësua mjë disfatër rëndë, Cipras se vendosë vetën në gjykimin e antarëve të partisë. Në vijim lajmet nga bota, Biden, Shëba dhe NATO nuk kanë pasur asnjëherë përfshirje në kryengritjen e Wagner.
Veprimtaria kriminale Prigozhin Putin, ata do të mbajnë përgjegjësi përpara drejtësisë. Moti më i keq në një dekadë për mbytje katastrofike në Kili, mirat e evakuuar. Eksperimentimi i NASA-s, dy çifte do jetojnë për një vit në planetin Mars. Gjermania dislokon 4.000 trupa në Lituani për të rritur sigurinë. Thon studiuesit, vaksina mund të jetë hapi i madh i arshëm në luftën kundër kancerit. Apartamenti privat i Marie Antoinette hapet për publikun në pallatin e Versailles. Shëbat tjetër paketë ndive 500 milion dollar për Ukrainën. Ndigje sasia e lëndëve narkotike të paligjshme me vlerë 426 miliard dollar në Myanmar. Putin pretendon se perëndimi donte që rusët të vrisin njëri tjetrin. Shala ndodhit në Rusi priteshin prej kohësh ushtria dhe elitat lodhura nga lufta në Ukrainë. Bluza e princesës Diana në Ankand e dëmtoi kur e veshi në vitin 81, sot vlen 80.000 pound. Moska e shqetësuar, avion luftarak britanik ju afruan kufirit rus në bidetin e zi. Tragedin indi 12 viktima nga përplasja 2 autobusëve. Stoltenberg, takimi nivelit e lartë me Suedisë dhe Turqisë për para samitit e NATO-s. OKB, 296 milion njerëz përdorën drogë në vitin 2021. Danimarka planifikon heqjen e hershme të avionëve F-16. Spanja përjeton varen e parë të nxehtit, temperatura arriti në 44 gradë Celsius në hije. Artisti bëson një krizë teksa po performonte, fansat e ndihmojnë të përfundojë këngën. Diga e shkatruar nga rusët ka shkaktuar 1.5 miliard dollar dëme. Von der Leyen vëhitet më shumë fonde për të menaxhuar emigracionin. Kievi kemi çliruar 130 kilometra katror të territorit të pushtuar nga Rusia. Në disa lajme në CNN. Pasojat pas rebelimit të Wagnerit në Rusi. Prezidenti rus Putin tha se kryengritja e Wagnerit do të ishte shtypur, por falenderoi luftëtarët mercenar që ndaluan për parimin e tyre. Analizë, Biden po ja kthen Putinit edhe pse SBA mohon rolin në kryengritjen e Rusisë. SBA kishte informacion të detajuar mbi planet e rebelimit të Wagnerit, por e mbajtja të sekret nga shumica e aleatëve. Dëgjoni çfarë tha Putini për rebelimin në Rusi. Opinion, këpuca e radhës që do të bjerë në Rusi. Analizë, Prigozhin u te kalua dhe humbi. Në video të regon ushtarët të rusë që dërzohen në Ukrajinë brenda logoreve. CNN merë kaset të bisedës së Trump në vitin 2021 rreth dokumenteve të klasifikuara. Në gjoni Trump duke diskutuar për dokumentet të klasifikuara në audio ekskluzive. George Conway reagon ndaj kasetës së dokumenteve të klasifikuara të Donald Trump. Njerëzit po i afrojnë kufive të mbijetueshmërisë, ndërsa valet e forta të nxehtit përfshin pjesë të Azisë. E padurueshme, ndëshpërimi i zë vend në Uruguay ndërsa kriza e ujit thellohet. Studenti 56 vjeç mendon të lërë atë pas 27 përpjekjeve për provimin e pranimit në kolegj. Mboshti i tokës po anon sepse njerëzit nuk do të ndalojnë së pompuari ujrat nën toksor. Kryeministri i Kinës jep ton të sigurt në rritjen ekonomike. Christine Dawood thot se hoqidor nga vendi i saj në Titan Sub për djalin adoleshent. Teleskopi Webb zbulon për herë të parë një molekulë të rëndësishme në hapësirë.
në disa lajme në BBC. Udhëzit e kryengritjes duan që Rusia të mbytet në ngrindje të përgjakshme, thot Putini. Imazhet e reja tregojnë balona spiune kineze mbi Azi. Zelanda e re, rëshirë çdo mi të fundit. A ka beturina në lirene në pajësor, në depresioni burger i rrut, në 66. Ushtarët e Prigozhin tërbohën ndërsa të tjerët tregojnë për konspiracion. Trump dëgjoj një kaset duke diskutuar dokumente sekrete. Zjarri përfshin kullën dhe prush mbi qytetin e Emirateve të Bashkuara Arabe. Mirë, kemi përcjellë kështu në këto minutat para lajmet në oranews.tv në shtypin ndërkombëtar dhe kthehemi në studio për të vijuar programi me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju përmes dy numrave të kontakti që shfaqen tashmë edhe në ekranet tuaja. Ja ku i keni 04-2344-720 në 069-670-24 në takimin e radhës për këtë të martë datës 27 qershor 2023. Do të jemi deri në orën 8:55, sikundër çdo ditë në fakt, së bashku në programin e përditshëm nga hëna në shtun prej orës 7 deri në orën 9. Ndërkohë na gjeni në Ora News në radio 96.7 MHz si edhe në live stream oranews.tv, kështu që nuk humbisni asgjë sa i përket emisionit, por edhe edicioneve informative apo çdo lajmi që ndodh dhe kudo ndodh i shoqëruar me pamje video dhe foto në oranews.tv dhe me dritaret e dedikuara në faqen tonë të webit për të na ndjekur kudo që jeni. Kjo vlen sidomos për ata cilët jetojnë jashtë vendit. Ora është 7:17 minuta, kjo është pjesa e parë e programit Ora Juaj për takimin e sotëm dhe ju pres në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Kemi telefonat dhe parë për sot. Alo, përshëndetje. Okej, shlarguar. Presim pak sekonda, ndërisa dy linjat i kemi të hapura për se cilin për ju që do të bëhet pjesë e programit. Ne bashkë do të jemi deri ditë në enda, ashtu sikundër e kemi thënë edhe në ditët e kaluara, por programi nuk do të ndërpritet, do të jeni me kolegët e tjerë të departamentit të lajmeve, kështu që emisioni vazhdon edhe për gjatë sezonit të verës pa ndërprerje, ashtu sikundër kemi bërë edhe në vitet e kaluara. Gjithsesi do të kemi kohë deri të enden, 04-2344-720 069-670-24. Alo, mirëmëngjes, telefonata e parë për sot. Kloti. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Vizeton dijen e po su mora vesh, më thetin pas e emisionit do flasim. Po su mora. Po mora unë, ti në orën në më thënë dhe mora unë edhe ti që që pa ti spënushëm. Se ti ndoshta ka qënë. Me gjitha të më thuaj të plot problemi, si e keni? Po, kam në luma, kam qupën. Ka dy fëmi, burin dhe vjerë. Qupën e kam e autizm e fjalë, që mos këj me bebelina që thonë këshu dhe gjerave. Ska problem. Edhe ka qashtë të pitë rënuar është jashtë mase. A bëjnë e ditë qka në ana juaj si gazetarë? Po të ta bëjmë publike, na jepje një numër telefoni të ndin që të lidhemi pas programit, pastaj. Ose një numër të bashkëshortit të... Telefonin tim dhe ti? Të vajzës, po ose na jep numërin e familjes atij, pra, të vajzës. E, të vajzës? Po të kujtë kë ke më thjesht, s'ka problem, se të marim pas emisionit, pastaj. Po të jep timin unë, të dukëm dhe unë ndaj. Si? Mërë numër e telefonin tim. Ma jep. Ja, ke aty numërin telefonit që mora tani. Po ma je pra të lutem, se nuk na del kaq kollaj. Ma thuaj. 068. Një moment, prit. Që ta shkruajmë, ndjes. 068. Një sekund, se s'po më del tani kjo. Kur... Po, ma thuaj. 068. Po. 24. 20. Po? 4-8-6 Oto 6 4-8-6 Po, vajza ku banon, në cilën zonë? Lumas, i bje ku? Lumas aty në të kura, aty në fund, aty në fillim. Po ku banë, qa zonë i bje, se nuk e kam? Në Berat, në Thirë, ku? Lumas,
Po cila bashki e, e kap mo? Bashkia e u... E kuqovës e urës nuk e. E ura vajgurur. Ke qënë do njëra po jo? Jo, kam qenë, kam qenë. Okay. Bëj shaka. Faleminderit shumë i dashur për telefonatën. Faleminderit. Urojmë të mirën për ju dhe pa tjetër shumë për vajzën që ka nevoj. Ditë mbarë. Mirë, kemi përcjell kështu telefonatën e parë për ditën e sotme, shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, nderuar. Si jeni? Mirë, si jeni? Po. Kam bërë një aplikim në kadastër për një kontratë dhurim pasurie të paluajtshme. Është aplikuar që në datën 27/5 për dhurim. Po, edhe nuk është kthyer përgjigje se thon është bllokuar kadastra. Cila kadastër? E Fierit. Po, në fakt sepse ka pasur disa probleme, megjithatë do të pyesim nëse po, kur keni pyetur që dhe ju kanë thënë është bllokuar. Po, unë kam pyetur se jam kontakt te këto, i kam nisur me noter me të gjitha. Po, po, po. Isha vetë para një 4-5 ditësh. Sepse javët e fundit ka pasur disa probleme institucioni në fjalë. E po, kjo më kalon mua me po të vjen, po të mbushet muaj, unë nesër fillojnë, jo, që sot unë fillojnë me gjob këtë kontratë. E di sepse duhet të zbatuar ajo. Megjithatë po flasim sot nga kadastra një herë nëse kanë filluar apo jo. Në emër të kujt është? Në Miran Zoga. Si Miran? Miran Zoga. Okej. Okay. Kjo më kalon me gjobë më dhe unë të ashtë të betë për e di që kalon me gjobë, sepse duhet zbatuar ajo. Po, isha para ta ditë që vetë dhe nuk më kësion për gjigje. Fola atien, më tha roja atien, i personelit thaj që është blokuar dhe nuk punohet, nuk ka sistem, tha. Po, okej, okay, po flasim pas e misionin ndërruar për të parë se si cila do tjetë për gjigje. Faleminderit shumë. Miru bafshim. Ditë mbarë, miru të gjofshim. Faleminderit për telefonatën. Jemi drejt fundit pjesës parë, ora 7:22 minuta. E marr data 27 qershor 2023. Pritje telefonatave tuaja 069-670-24 dhe 04-234-4720 me dy numrat e kontaktit në dispozicionin tuaj. Edhe për sot po ne që jetojmë mirë. Po patjetër, më pse? Shikoj, nuk keni të përjashtuar. Emisioni nuk është vetëm për ata që na ndjekin dhe dëgjojnë apo shohin në Shqipëri, është për gjithë, pa përjashtim. Si për ta parë dhe dëgjuar, ashtu edhe për të bërë pjesë e emisionit, nga çdo cepi i globit mundësisht. Nuk ka si lloj kushti apo problemi. Ndaj kemi vendosur prefiksin përpara, gjithmonë e kemi thënë. Por, okay. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ok, presim pak momente në këto minutat fundit të pjesës partë programit për ju që doni të nga bashkojni për mes telefonatave tuaja. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni ju, mirë jeni. Mirë, si jeni ju. Juroj shëndet të mirë dhe emisionit të mbarjove. Shumë falenderit. E ditë se mora Klodin. Më thuaj. Këtu në qyteti i Vorës jam. Po. Dhe që 3 muaj këtë mos kemi ma lekë të qira. Të bonusin e... Bonus. Unë jam vetë i shtati, vetë jam i paralizuar. I së mua jam bera të rrim në emi fiskale. Me zhiki dhe me zesu, me ilace, me jek. Edhe për këto fishat, kisha në avanë me 50 copë për 4 muaj. Ca e dhe da masun diabetin në muajt, i bje 6 herë ta marrë një herë. Po ta marrë 2 herë, iqë se bje atë një gje. Po bra. Iqë, kotë, talën me ne këta. Sa ju ka dhëmë 50 për 4 muaj? 50 sot për 4 muaj. I bje 12 sot në muaj. Po, po. 6 herë do ta marrë për shemullar në zërë. Do ta marrë 2 herë atë, para buke, mas buke. Edhe kështu që isha asë një gjekë. I bje 60 dhe në muaj, asë për një muaj si apo ta masësh 2 herë? Asë për një muaj janë ato vlajim. Shiko, për këtë qështje e bonusit, kishtë ndodhën për para, apo jo? Pa kështu e kanë të e këta në 3 muaj, në 2 muaj, në 3 muaj, tani e zgrëdhitë pare këta 4 muaj. 4 muaj? Po fituan zgjedhjet këta dhe hajtë. Po mi keni shkuar...
Po ja kam dhën Tiranë, kam marr lek bosh të tjetrit që mos ta shoh. Ai tjetri do të vjetë marr të tjetrit vetaniu ti ajap aty, ti të shkojë kështu që zinxhir. Shkon zinxhira jo gjë. Po po po, efekt efekt domino. Un jam njësë, imi njësë me namusë, me njësë me tip që i thonë lafit. Se nuk duham të në vinja i për të kazin, duha legët o në re. Të mërshë. Ka pjesën e vetë, ke pasysh? Po, më po, normal, pa tjetër. Ju faleminderit. Faleminderit ju nderuar. Shumë faleminderit për telefonatën. Shumë faleminderit i nderuar. Ditë të mbar, faleminderit, faleminderit edhe një herë. Shkojmë në reklama, një hapësirë shkurtër dhe kthehemi pas pak në pjesën e dytë, na ndiqni. Minuta përpara se të vijmë komunikimin, ju flasim për ujin, atë që ka rolin në, ndoshta më të rëndësishëm në glob, po themi, ose kanalizoj vetëm tek njeriu, po për njerëzit duhet të jetë pa diskutim më i mirë që duhet të konsumojmë çdo ditë në shtëpitë tona dhe jo vetëm. Do thonë ju po si ta gjejmë më të mirë. E ka një emër, është Ecosoft, që bën të mundur filtrimin dhe pastrimin e ujit, duke hequr çdo bakter, mikrob të padëshirueshëm, madje pasi kalon në fazat e filtrimit nëpërmjet tre filtrave të ndryshëm, bën të mundur pastaj edhe mineralizimin e tij dhe heqjen e çdo lloj pastërtie. Do të keni më shumë siguri për shëndetin tuaj dhe më shumë para në xhepat tuaj. Me Ecosoft do shpenzoni vetëm 13.900 lek në vit, pagesë që mund ta bëni sipas punësive që keni, por përfitimi shëndetësor është kryesori në gjithë të historinë. Ndaj telefononi në 067 2020 504. Mbëni tuaj në Ecosoft, shpëtoni nga problemi që keni pasur me ujin apo nga ngjitja e bidonave lart e poshtë nëpër pallate me apo pa ascensor. Kështu që një telefonat ja larg jeni për çdo gjë tjetër, mendon kompania Ecosoft që pa diskutime falenderojmë. Faleminderit Ecosoft, ndërkohë i rikthemi telefonatave tona, jemi pjesën e dytë programit Ora Juaj për sot në takimin e kësaj në martë të datës 27 qershor, drejt përfundimit të 10 muajit parë të verës në 069-670-24 dhe 04-234-720 janë numrat e kontakti për mes të cilëve ju bëni pjesë e programit edhe në vazhdim. Kemi telefonat në li? Alo, mirëmëngjes. Flisni, lutem. Alo. Alo. Përshëndetje. Me Klodin po flas. Klodi jam, urdhëro. Klodi, kam bërë një kërkesë për këtu në fshatat e Vlorës jam. Aha, për? Për energjinë elektrike. Po. Dua ndihmën e juve, një gazetar të vit ta filmoj. Kemi bërë kërkesën në shkurt, bëm kërkesën me shkrim, jemi 7 shtëpi. Për mbi faturim, ma kujto pak rastin, të lutem. Për rrjetin elektrik. Aha. E kemi pyllit. A, po, e di. Shiko, ka një projekt... Do më ndimoj, ka një... Në numër telefonit dhe vjesh një gazetar. Ja dëgjo se kemi pyllit ndërruar dhe informacioni që ne kemi është se ka një projekt aty për zhvillimin e zonës dhe të rrjetit të infrastrukturës energjisë atje. Dhe nuk e dim se kur do të aplikohet, por që ka një projekt. Kërkesën me shkrim dhe në thanë, ajde i që kërkesën, dije. Nuk e heq kërkesën, ta shumë. Ska lidhe e kërkesën lërë, s'ka problem fare. Por që informacionet që nena kanë dhënë, është që ka një projekt për zhvillimin e zonës edhe për regulimin e rrjetit elektrikë atje. Po janë regulojë qita fshatat, ola, neve në alën... E di pra, kemi pyetur se më kemë... Ti mund të the, mund të tyja. Po, më thuaj. Na shikojnë si... Në pishet neve si fis këtu. E kuptova. Më ke marrë edhe herë tjetër dhe kam pyetur për këtë i dashur. Po, kur ve, vamë ka të majnë e vemi të tërë atje vla, jemi djatas. Po, së më duhet fare kjo pjesë. Nuk ka lidhje kjo me. Po, është gjë tjetër. Po, dhe ajo që ne jemi interesuar dhe kemi pyetur është pikërisht ajo që thash pak më përpara, që ka një projekt. Do më ndihmosh, do të më ndihmosh gazetar? U nderuar, tani nuk do të dëgjosh apo? Po. Sa po ta dhash përgjigjen, bro? Që ka një projekt aty për zhvillimin e zonës. Që nuk e di do bëhet sot, nesër apo pas nesër? Do të flas prapë juve. Sa herë të doni, ne këtu jemi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ditë të mbar. Faleminderit. Edhe juve. 7:32 në pjesën e dytë programit jemi. Ka një gjë se projektet e tilla zgjasin në kohë, megjithatë ne e dim situatën në cilën thot zotëria dhe jo pa të drejtë na ka telefonuar sepse mënyra si funksionon atje, sepse ne kemi parë edhe përmes
pami vësh vërtet e. Rat parë rrezikshme, pastaj tjetër gjë që ndikon në cilësinë e energjisë. Telefonata më mëngjesi. Alo, më mëngjes. Prezim pak momente. Alo? Një është tjetër, ajo është. Një pjesë tjetër. Ajo fjalia. Duhet shkruar me shkronja të mëdha. Mi prezim pak, numërat i keni në djathë ekranëve tuaja, 069-670-24 dhe 04-234-720, ora 7:33 minuta, numra fiks dhe celular në dispozicionin tuaj, mund të shkruani edhe në rrjetet sociale, sikundër çdo ditë në fakt, sepse në disa për probleme kemi thonë, jepen edhe aty si informacion. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Me zotin Klodi Klas. Klodi jam. Ju shqetësoj për sëria e ozonja nga sire që kemi telefonuar, që është me 23 prill bashkë. Për çfarë? Për problemin e mafjes të sipërfaqes dyqanit për të paguar taksën e ndërtesës në bashki. Asnjë lloj shërbimi s'kemi marrë. Nuk ta kanë sill akoma? Jo, jo, zbet lavdë, s'pyesim për asnjë. Jo, sepse ne jemi interesuar dhe me idenë që s'më ke marrë më, e kam. Po jo, të kam marrë dhe vetë e kam vetë kuptuar, e kam vetë kuptuar që është rregulluar kjo prandaj. Në qoftë do të ndoste, do të falenderoja, po është. Po jo, s'ka, nuk ka lidhje. Është e pamundur. Po çfarë nuk funksionon tani aty? Përse nuk ndodh kjo gjë? Sipas mendimit tuaj, po them. Jo, bashkia nuk funksionon sepse dihet janë ndarkuar me detyra tjera, se shikojnë fare këto gjëra. Jo detyra puna, aty i gjen njeriu punë, jo punës njeri. Prandaj ndodhte gjithë kjo. Si e nxjerr ti një dokument nga bashkia me 2 zëra pagesë? E mi bie më ambas 3 vjetë me kamadonese, kjo më vret mua. Po, pra po. Kupton, zoti Klodi? Në qartë kemi për cilë të dashur dhe me idenë që u bë pak kohë që s'na ke telefonuar, me idenë që zgjidhur, megjithatë e shohim sërish, nuk ka asnjë probleme. Nuk e di se kur do të ndodhë kjo, sepse nuk punohet, është neglizhencë e madhe. Po, pra po. Nuk ka institucione në punë, janë të gjitha po i shikojmë. Nuk ka, është vrasë se për në njerëzit të thjeshtë. Nuk e di si do vej. Po sa kohë është bërë? Po në bëra kërkesën që e dozova 23 prill të folën bashkë. Më thamë bëj një kërkesë që të vinë të bëjnë matjen, rimatjen e dyqanit, se kërë është 15 vjetë subjekt në përdorim, kupton? Biznes familjar. Po dhe duke kaluar nga emri vajzës e kidialit, ndodhe kjo. Më vjenë fatura me 2 pagesa, po ata po t'i lesh me vite, të marrin shtëpi në përmjet përmbarimit, sepse këto gjera i din ata, do dhe të forta. Po, aty janë. Po e përcjellim sërish. Jo, është ajo për cilën unë kërkoj tani. E përcjellim sërish edhe ngelemi në kontakt, ç'të them. Jo, faleminderit, po ve bezdin ndoshta e keni, po nuk çam dot. Ne nuk e kemi bezdin këtu, dëgjoj shpesh këtë fjalë, po nuk e kemi bezdin se. Jo, sepse edhe ne vet. Jo, ka një gjë. Në institucione kemi punuar dikur dhe na vjen. Po jo, po shiko, ka një gjë, nuk ju s'po vini te shtëpia ime. Edhe po trokisit e dera. Po ç'to më thon? Në punë si i bie mos kemi telefonata, pastaj të rri këtu si. Ç'to më thon kjo? Kështu që mos e mendoni këtë gjë. Nuk e di se si do ta vej halli, nuk e di se si do bëhet. Okej. Nuk ka kake llogarie, nuk ka asnjë gjë se të tas një gjë me ç'to shoh. Shqetësimi pas. Mizoj, ne nuk bezdisemi asnjëherë. Për kundra zi. Mirë, faleminderit atëherë. Është vërtet kënaqësi. Faleminderit juve për telefonatën. Faleminderit. Ditë mbar. Faleminderit një herë. Grazie. Mizoj, faleminderit edhe një herë për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodin. Urdhëroj. Jemi një zonjë a Durrësi. Po zonjë. Jam unë, po jemi shumë veta. Okej. Vim në bashkinë e Durrësit. Do ma ulesh pak zërin e televizorit, të lutem, dashur. Nuk përgjigjim, nuk marrim asnjë lloj përgjigje. Për çfarë konkretisht? Kam 3 muaj që kam marrë telefon për pallatin DS4 jetës në Durrës. Ka 4 vjet. I di. Do ishte zëruar nga i parë, nga fillimi që është bërë i parim. Nga fundi ditën do të shëmbat.
vetëm 3 puntarë. Të lutem, dashësi nëm, jemi shumë veta, nuk 3 veta puntarë. Në dimon, në du, në bashkinë e durës, nuk ka prejtë njëri. Atëre, ne në fakt jemi interesuar për të gjitha bashkizojnë, ku ka problemet e kësaj natyre, dhe, për, dhe jo vetëm në bashki, për edhe institucionet qëndrore këtu në Tiranë, madje edhe vetë kam pyetur, dhe përgjigja që për herë marrin për këto raste zonj, është do të bëhen, do të rindërtohen, do të regulohen. Problemi këtu, juaj është që, ore, dakord që do bëhen mirë, do bëhen, po kur? Sepse këto mund bëhen dhe në 2050 dhe si vlen as dreqit pastaj. Por që këtë kur ne nuk na japin si përgjigje. Të pak të me parafërsi që do bëhet pas një viti kjo gjë do përfundoj. Dakor. E këto, dhe këtë ne nuk e marim dot. Nuk na e japin si përgjigje, për pos interesimit vazhdueshëm që kemi bërë. I kanë marë punëtorët, i kanë shkuar tjetër palat, edhe palatin tonë kanë gjithu, ka një afato, na kanë thënë që për vinë e ri që kaloj. Të shti, me të punëtorë, në baron palatin me 250 familjarë. Shumë e drejt. Nuk kitë nabi për gjithë, jo, më të rogë, la, o, jes, më sprisin, nuk Lam, jo, shiko, neve na e kanë dhënë një përgjigje, të gjithë, dhe thonë që do të bëhen, dhe ndërtesat private dhe pallatet do të rindërtohen ato që janë të kategorive DS4, DS5. Ne dhe ju, e kuptova pra, po, ne dhe ju, ju më shumë se sa ne, kërkoni një afat, se kur, por që këtë ne nuk na japin. Ndoshta nuk e kanë, ndoshta nuk e di pse arsyen, por që... Gjatë e dhe këshkallë, edhe pak angjësore, shtyne, tre punëtore, bëjnë... Në qëfar faze ka ngelur dhe njëherë? Vetëm duke kanë gjatë atyre shkallëve... Ndërkohë, ju jeni futur në palat, apo jo? Por nuk jemi futur, nuk jemi futur në shpirtë. Po mirë, do më thonë, pjesa e jashtme dhe brenda, muret, gjitha këto instalime... Po pse nuk futeni dhe ato të bëhen nga dalë nga dalë, po të pak të në futeni juve? Kemi drita dhe ujë. S'keni drita ujë? No, normal. Po mirë, po apartamentet ja u kam përcaktuar se ku do e ketë se cili? Po prandaj po themi më burri, më ka thonë që në janar, njëra pasaj më këtë në zonë shtator, pasaj vjen në qëshor. E kuptova. E kuptova, po them që ja u kam përcaktuar se ku do e keni apartamente, pra ti këtu, tjetri këtu. Jo. Që të paktën të avancolit me këto kontratat e dritave dhe të ujit, e kësha fjallë, më rëndaj. Jo, më shpirtina, nësë nuk asin, asin, një pandaj po ju marë një, po patët musit, në merë një njëse, po plasin, paktën... Pa tjetër, ne kemi bërbashdimisht të gjë. Mirëzoj, që... Si? Jemi nga 7-10, 2-10 shpikje e bleva, ka u gëzoj paktën, në që ose 10 dal nga dera shpistime. Aje, mi, mos e mendo atë zoj, mendo martosh në një lipa, ndo një mbes, lere vdekje tani. E pra, kështu që të nxjerrësh në një dhëndër apo nuse nga shtëpia do jetë më mirë se sa të dalësh kështu. Më shumë optimiste. E kuptova. Mirë dashur, unë falenderoj shumë për telefonatën, ditë të mbarë dhe për ty edhe një herë, ne shkojmë me telefonat tjetër, ndjes që zgjatën pak, po ndonjëherë njerëzit kanë pak nevojë. Edhe për të shprehur dhe për të thënë gjërat më me zot lart. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo. Po. Alo. Klodi. Po zonjë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi që në me jam nga mama kasta. Po, më thua e dashur. Unë kisha njeri unë tim edhe kisha 3 muaj se jam i valit e kupi 2. Po? Edhe i thashum tuk e sharova atë që vajti i mori në balës tek Refajza Bank. Aha. Edhe i thashun ke kaq, me tha që nuk i kanë hedhur invalidëve të këto 50.000 në prilin, vetëm pensionistat, kurse neve jo. Invalidët që paguen nga bashki, zonjë, nuk e kanë përfituar këtë, kemi thonë. Jo, na shtetin që e rria në sigurime të qërore. Ata e kanë përfituar? Ata i kështë dhe njo, nuk e kështë dhe në atje, mi puri mengu të muaj. Po je sigur që nuk paguen nga bashkia? Po, jam. A, jam të vërbejsh. Ti e ke për vete? Për 15. Ti e ke për vete, zonjë?
Po, për vete të këtë në në. Më i ma të më i bashku, edhe e thash me sjarova edhe ase biletën e që janë grupi 2. Po, mos ka ndodur, mos ka ndodur, kush ta mori pensionin? Njeri i bërra shumë bilet me ata se i dhashë dhe katën e bankës se më një e i polisja ti më kënda në to. Invalidet e sigurimeve shoqërore e kanë marrë, zonjë, nuk e di pse nuk e keni marrë, ju? Pa i pëse i kështë e ki vetëm pensionisë aty i valitët të shumë do pyre të shumë. Mirë kështë e nej, mua telefonu në te. Invalidet e sigurimeve shoqërore e kanë marrë. Me gjitha të më do shtash bërë në nga tre si e keni emër një? Hafize mena e në visok më lakastër. Hafize? Hafize mena e. Hafize mena e. Shati visok bashkia më lakastër. Po, po e di. Në balës. Në bashkin sepse kemi folur. Mos do shtash bërndu nga tres. Gjise si falimderit e dashur për telefonatë. Falimderit ka lëmë shkit ke kene na. Në ditë mbare dhe ju. Falimderit. Bonusi për muajin prill ishte e saktësuar që është edhe për pensionistët dhe për invalidët, por jo ata të cilët paguhen nga institucionet vendore, pra ato lokalet, bashkit. Ishte vetëm për pensionistët dhe për të tjerët që paguhen nga sigurime shoqërore. Megjithatë, ndoshta mund të jetë bërë ndonjë katres, por duhet verifikuar. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Klodi. Klodi jam. Klodi, të uroj shëndet. Shumë faleminderit. Më kam një shqetësim sajtë, po më një pyetje të më bëjë. Po më thuaj. Jam nga kohë qonë, po gruaja ime, i atje ka qenë në një pëndiku. Mhm. Edhe i kanë berë që vjetë në 2002. Që vjetë 2002? Po para 11 vitë është i bje 2002, jo vjetë. Kur do? Në 2002. Po i kanë berë që vjetë. Po 2002 i bje para 11 viteve? Jo, jo, 22 në fakt. A, 22, okej. Okay. Se më the 2002 përndaj. Po, 22, edhe përketën e tretë. Aha. E po zdi me ku të interesojnë, komuna bilishte. Po, thjesht do të ndishtë një her pasere shtypin për të parë emrin, sepse nëse keni marrë dy këstë, do thotë që dosja është në regull, dhe në djelin time vazhdojnë paralelisht të dyja, edhe këstit të tretë dhe i katërt. Po, më thuaj, qëfar kështë për thonë? Po, nuk e di se në përpara ishte dhe ishte vija, po ka ndruar jetën, ka një 3 vit. Edhe mos ka ndonjë problem në letrat. Po, shiko, institucioni ju njofton kur ka problem për letra, me gjithatë në emër të kujt është dosja që të pyesin? Në emër të kujt është dosja? Të interesosh në një hetim me... Atë po them, më jep emrin e dosjes. Emrin të vjerit apo të punatit? Nuk e di në emër të kujt janë dokumentat. Nexhmi Topi. Nexhmi? Topi. Babaj i në gjmiut? Babaj i me datë, Topi. Po, mbi e mirë djetë. Faleminderit, Korça. Shumë faleminderit. Apo vapa ndem apo jo, apo pyo skotun? Urdo? Bon vapa ndem apo pyo skot? Kur të dua, si të interesojnë mu këto ditë, kur të interesojnë? Jo, më jo, pa jo, më jo, e lam të se këte interesojnë mu, po them, a bon vapë në Korça apo jo? Po ben vapë, jo si në Tiranë. Jo si në Tiranë, pa këte dimne, jo si në Tiranë. Natën e shtresë, nuk plendo të këtu pa guverë. Ashtu, ha? Po, po. O, zot. Që bregulli. Falenderit shumë. Imagino. Falenderit për telefonatën. Në ditë të mbarë. Me gjithatë sa i përket procedurave dhe kësaj që lidhet me ishtë të përndjekurit, për e disa kohë është vazhdojnë kësti i katërt që të shpërndarë për gjithatë atë cilët janë të interesuar. Me gjithatë herë pasere duhet të ndisht një edhe publikimin e emrave, por të ndjekur pastaj procedurat e tjera deri në marrjen e parave. Mirë, jemi drejt fundit pjesës së dytë të emisionit, ora 7:46 minuta, 069-670-24, numri celular dhe fik 04-2344-720, në vijnë programit ora juaj për takimin e sotëm, e marrë data 27 qershor. Alo, për shëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. A mund ju bëj pyetje? Sigurisht. Jam një pensionist. Aha. E gruaja kam bet punësume. A përfitoj unë kompensimin e energjisë? Jo, nëse është në punë gruaja jo i dashur? Jo. Sepse të ardhurat për ata të cilët aplikojnë për kompensim të energjisë elektrike, nuk duhet të ketë njëri tjetër. Duhet të jenë vetëm nga pensionet dhe nga si burim tjetër. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Jo, asgjë fare. Të lutem.
Faleminderit juve për telefonatën. Se kuptoj asjes sepse merrni me me siklet her pas here. Ndërkohë që ne prandaj jemi këtu dhe besoj që ja u kemi ofruar këtë lloj komoditeti për ta telefonuar në çdo moment. Gjithsesi 069 670 24, 04 234 4720. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Klodi. Urdhëroni nderuar. Jemi nga bashkia e Kamzës tonë në Bathore. Mm-hmm. Ne paguim taksat e ndryshimit, taksat e gjelbrimit. Po asë i shërbim nuk në bënd. Shtyllat i kemi këtu ke lëgja 4 këtu. Dritat janë, po nuk i lidhin. Se qa po bashkia nuk e mbarë vesh. Ne paguim legët, ato nuk në shërben. Në cilën bashki? Në cilën bashki? Në cilën bashki? Bashkia Kamzës. Mm-hmm. Presa... Njësia Bathore, ton lagja 4. Prej sa kohë është përballeni me këtë problem? Po e kanë atëherë kur bën rrugën i patën vënë dritat edhe pastaj në pen, nuk erdhën mi lidh më. Ashtu ë? Po jo, po Klodi, ne paguim lekët dhe nuk na shërben. Kjo është më fishe. Lënë edhe ato zelbrimin se s'ka asë. Edhe kanalizimet i kemi bërë vetëm me fondet tona, me lekët tona. Tu bre vetë zeza? Po po. Ashtu ë? Po pse kështu? Edhe të ujt, se harrove edhe të ujt, kemi pagu 400.000 lek për me se lujt. Ju që keni për të kandidu për kryetar bashkije vetë. Taksat na i merë, shërbim me sabon. Po pra. Kuptova. Ju që a bëgët shumë nuk e ndarë dhe shjo. Shtë theme, mirë, ndërruar, faleminderit shumë për telefonatën, ditë mbarë dhe për juve, faleminderit. Jemi në rreth 5 minuta të fundit të pjesës 2 të emisionit, në pritje të telefonatave tuaja, përmes dy numrave që i përsërisim her pasere dhe për ata që na ndjekin përmes radios në 96.7 MHz, ku nuk ndiqni vetëm lajme, por edhe informacione të ndryshme. Për shëndetje. Dhe të shise me këtë gazetarin Serbianin. Me kë? Klodi. Urdhëroni. Për shëndetje, Klodi jam. Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Me zonjë mira nga Kavaja. Hami mira. Po ja, si u gdhine, po të them si nga Kavaja, si u gdhinemi. Po mirë, po mirë, ja. Vime dhe sot me, me kështu them. Edhe sot, po pse vime dhe sot, amon, sigur je 200 vjeç, gdhiva dhe sot. Kjo 6 vjet. Po mirë, e reje. Kisha problemin këto, o Klodi. Në thuaj. Po mirë, këtu ke ne ka marrë funë gjdo gjo. Prokurorinë kanë heshtë nga Kavaja, ujstilësin nga Kavaja kanë heshtë. Po të gjitha o birë ku të vemi ne në duhet. Në bashkia ty është? Po bashkia. Se po se heqin dhe atëm, rrëtëm e dhëmë. Po të si... U mësumë, thuj. Demokratëve normalës, ndoshtë dhe të bëjnë ata, po... Se ka neqër, prokuriti ka neqër edhe ati ku ka socialistë. Po, e ka neqër, nuk e ditë ashtë si do me thëmë që kemi probleme, kemi vleta për të marë, për... Po, për përënda, ishte i debati madhe i diskutimi për hartën në gjysore, po... Ta shi se dim qa do bëhet të bjerë. Do vazhdojmë. Do vazhdojmë se shumë ka vazhdojmë. Do jetojmë. Normal që do jetojmë se në shpirtin a e ka Zotin, ndosh, në e kanë këta. Po, pra, po. Shumë falim deri. Azje, dashmë. Të lutem. Falim deri dhe juve për telefonatën. Gjithashtu. Ditë mbarë dhe për ty. 7:51 dhe pak... Minuta për pjesën e dytë, 04-234-4720, numër fikse dhe 069-670-24, numëri celular, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi Kras. Klodi, a, mirë mëgjesi. Mirë si Klodi, si ju në mirë. Mirë si jeni ju. Jam i qytetar nga Durrës, që të marë bërë dhe për një qëtëritarë konsije për Besnik e Huqin. Parë disa ditësh, një dy javësh, për së të nga të smova, të ashtë më se... Mirë bërë që telefonove, duhet bëni dhe ju aplikimin papages AV0, që quhet, nëse nuk e keni bërë. E kemi që disa herat e AV0, së të marën përgjimë, ka e 3 mujtë që e kemi dërguar, ja 3 herë, se unë e këmë bëme në tërë këtë punë, disa herë, disa herë? Disa herë, këmë që, ja 4-5 herë. Po së ma ke thënë këtë? E këmë që. Po, nuk ma ke thënë. Po, bëna i përgjigje, bëna 4 mujtë, po marë së duhet përgjigje. Po, pra, po, nuk ma ke thënë që e ke dërzuar këtë formularin. Herën e kaluar që folëm. Po. Sepse ka një gjë, në momentin që e dorëzon formularin, atë aplikimin pa pagesë që quhet. E kum paguaj notarin, e kum paguaj notarin, s'ka problem, po e kum thu. Jo, nuk paguhet ajo, i nderuar. Prandaj është pa pagesë. Edhe që nuk paguhet. Më dëgjoj pak. Sepse kur kemi folur bashkë nuk ma ke thënë këtë detaj, dhe tani ma the, po interesojmë prapo, ka një gjë.
kur ju kërkohet një dokument i tillë, pra aplikimi pa pagesë AV0 që quhet, duhet që certifikata e pronësisë të prodhohet brenda 21 ditësh, sepse asha ka afatin maksimal ajo. Nëse nuk prodhohet për 21 ditësh, ajo digjet aplikimi falas, jo procedura. Duhet dërguar prapë tani ju. Po, duhet dërguar prapë dhe na njofto kur ta dërgosh, sepse nuk ma ke thënë këtë detaj që e ke dërguar. Nëse e fundit që ke dërguar ka qenë përpara më shumë se sa 21 ditësh, ajo është djegur. Nëse e ke dërguar më nuk ka kaluar kaq ditë, më thuaj që të interesohem prapë. Sa kohë ka kaluar që ke bërë të fundit? Atëherë po shkoj në notari unë dhe po e nis edhe një herë tjetër. Shiko, duhet të sigurohesh që i fundit ka qenë pas 21 ditësh, sepse nuk mund të bëhen dy nëse e ke njërin në fuqi. Ka kaluar 21 ditë. Mirë, faleminderit. Ka kaluar apo s'ka kaluar 21 ditë? Mirë, faleminderit. Po të pyes më. Alo. Po të pyes, ka kaluar apo s'ka kaluar 21 ditë nga ato të fundit që ke bërë? Dakor, ja, po për interesohem unë kë noteri dhe ndoshta po të marr përsëri telefon. Okej, mirë, kur të doni. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. O Klodi të marr dhe unë thot, po patjetër. Emisioni nuk është me filtra, mund të marrë disa dhe nuk mund të marrë disa të tjerë. Alo, përshëndetje. Mëngjesi. Mirëmëngjes. Po desha të pyesi gjë për këtë. Desha me të pyet për një diçka për këtë Aloiznit. Po. Por unë kam aplikuar për shembull të noteri për këtë. Çfarë aplikimi ka kjo me pagesë zero? Ai është veprimi i fundit që bëhet pas përpara se të dalë certifikata. Pra aty prodhohet certifikata e pronësisë. Momentin që bëni këtë janë shqyrtuar të gjitha fazat e aplikimit, të gjithë dokumentet dhe çdo gjë është në rregull. Ju kërkohet ky aplikimi i fundit që është aplikim pa pagesë dhe brenda 21 ditëve, jo më shumë, prodhohet del certifikata e pronësisë, hipoteka siç e thoni ju. Më kupton? Jo, unë të kuptoj, po unë për shembull kam bërë aplikimin kë noteri dhe kam bërë gjitha veprimet kë noteri. Po. Tani, unë pres përgjigjen nga noteri. Po. Tani, unë, ku du të bëj këtë veprimin? Ja u kërkon noteri atë. Kushe, kjo online, kjo që është kjo e Albania online, është blokuar. Jo, po s'ka gjithë, nëse ti veprimin për të pajisur me certifikat pronësi e ke bërë për mes noterit, procedura do të vazhdojt po për mes noteri deri në fund. Më ka po gjitha ke noteri, unë s'kam një po vetë personale. Po, ndaj po të them pra, që s'ke pun të i Albania, sepse juve e keri njësur me noteri këtë gjithë. Dhe çdo dokument që do ju kërkohet për këtë proces, do të dërgoni dhe do të aplikoni për mes noterit. A i duhet ja u kërkoj këtë formularin pa. Nuk kam mund për shemur që të... Ti mund t'i thuash, ti mund t'ja kujtosh më, por që a i e ka për detyrë në thonjë se t'ja u... Se unë jam brenda 21 ditë që si shtu ti për shemë si në gjënë në televizor. Po pra po, brenda 21 ditë që po ke aplikuar ti, ke bërë aplikim pa pagesë, AV0. S'ke bërë. Jo, kam aplikuar, kam aplikuar direkt kë noteri me gjitha me pagesë, po, pra, po të gjitha pra, po pa tjetër, dhe pas këti aplikimi, është edhe ky aplikimi fundit që është pa pagesë, pas i shqyrtohet dosja dhe s'ka asnjë lloj problemi. Këtë e din në avokati i ba vetë të veprime, po që avokat, tani më dole me avokat, cili avokat? Jo, avokat, falë. A, noteri. Po pa tjetë, si nuk i di, sigurisht, do noteri di, është gjëja më elementare që... Sepse noterit ja kërkon kadastra, indiru është zinxhira jo. Kadastra... Nuk është që të kujtojon. Po mi më mund t'ja kujtosh ti, po them se si funksionon në normalitet. Kuptoj. Kadastra shqyrton dosjen që i qonë noteri, dosjen tënde, sepse ke aplikuar për mes noterit. Po. Specialisti i agjensis kadastrës bën verifikimet për çdo dokument. Po. Dhe i këthem përgjigje noterit, jo juve, se s'ka kontakt me ju. I këthem përgjigje që për dosjen e Klodit duhen këto gjëra. Nëse të gjitha janë në rregull, i kërkon këtë aplikimin pa pagesë, që është procedura e fundit përpara se të dalë certifikata e pronësisë. Edhe e bën vetë. Edhe po patjetër normal. Sigurisht fal. Asgjë, po të lutem. Faleminderit. Shkojmë në reklamë dhe kthehemi pas pak në pjesën e tretë, na ndiqni. Apo merrni dhe ju pushim bashkë me mua kur ka reklama. Okej, do të presim pak momente përmes dy numrave të telefonit. Okej. Po pra kemi thonë, plus 8 pasi kalon 6 mujori i parë për gratë pensioniste që
mbushin 61 vjeç këtë vit. Në pjesën e në 6 mujorin e parë të këtij viti, ndalin 61 6 muaj dhe në 6 mujorin e dytë 61 8 muaj. Alo, përshëndetje. No, okay. Bukur. Tani kishim nevojë për këtë. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje dashur. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo. Alo. Mirëmëngjesi. Ti të dëgjoj, ja, mirëmëngjes pra. Kam nipim bu sot 3 vjeç. Bukur shumë. Muzik nuk keni? S'kemi, jemi vetëm këtu në radio. Hajde, ja këndojmë bashkë. Pa tjetër. Hajde, si e ka emri nipi, edhe juve. Amar. Amar, jepi. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për Amarin, shumurime për ty. Faleminderit shumë. Urime Amar. Faleminderit, faleminderit. Kur të litet Amari ta shikoj këtë emision në YouTube, po thot po këta çka kanë bërë. Hajde, hajde. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju. Ditë të mbarë, kalofshi super bukur. Dhe mirë dëgjofshim. Në ora 8:02 minuta e festuam ditëlindjen edhe për sot. E kapëm një fest. Urime, urime, urime thon. Okej. Okay. Faleminderit edhe juve. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin televizorit, zonjë të lutem. Klodiani je. Klodiani, po. Po ule zërin televizorit, të lutem. Ja, e ula. Faleminderit shumë. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Ule zërin televizorit. E ula, më. Në zero. Në zero e. Po se ke ulur në zero, tani, si e ke ulur? Ja. Ha. Po së dëgjoj tyja, onë. Më dëgjoj mrekullisht në telefon. A, po. Okej. Okay. O, vla. Urdhro. Nga të zë, nga do të lë. Nga të duash. Ashtë. Neve jemi një familje këtu në Vlorë. Po. Jemi dy pleqë. Ashtë i më tepër do qaj halet e mija se satë të tjerëve. Po, më kështu... Më me politikë. Kështu ndodhë zakonisht, që halet e... Halet tona e qajme. Të qajhen, po, ashtë. O, zoj, më falë, a do t'a ullësh në zero atë drejsh telefonit të lutem, zoj. Do t'a ullësh televizorin, do ma fikë është fare të lutem. Ja, e fika. Fike. Fike? Ja, e fika. E ke fikur? Fika, fika. E sigurt? Po, okay. E fika. Flisti tani. Ah, ram qetësi, po urdhro. Po pse kështu? Po, atëre, sepse gjithmonë kur flasim në televizor sinjali vjen pak me vonesë dhe kjo që them un tani të vjen pak më vonë ty dhe të orientohemi, ja. Dhe unë dhe ti. Ja, e fika fare. Bukur, flisti tani. E mbylla. Jepi. Tashti, neve jemi një familje këtu në Vlorë, si gjithë të tjerë, po familja e plakut është nga të vjetrat në Vlorë. Me mbi emër Gerveni. Po, dhe? Neve kemi këtu, zumë një tokë këtu, si gjithë të tjerë, të kemi bërë shtëpi. Si gjithë të tjerë, po këtë jam orë se... Tashti, na i mbyllë rrugën, njëri që thotë është toka ime. Aha. Kus kemi bajtë? Atere, zonjë, të flasë edhe unë pak? Po. Se kur thua si gjithë të tjerët? Po. Si kur stonon pak, si gjithë të tjerët? Ti një ditë bukur erdhe aty dhe the kjo është toka ime, apo jo? Pa e ditur se e kujtë është? Jo, nuk është toka e pronarit, është kjo toka që kemi ne është pa pronar. Pra nuk është pa pronar. Jo, nuk jemi ngullur në tokën e pronarit. Po, në tokën e kujtë, pra? Pronari është në brinjën tonë. Çfarë dokumente keni ju pra të pronzojnë? Të gjitha dokumentat e shtëpive. Të kujt? Për shembull, çfarë? Të shtëpive këtu që kemi. Të tokës. Jam katër pas shtëpi këtu. Të tokës, zonjë, të tokës, se shtëpia nuk është në ajër. Të tokës, dokumentet, çfarë keni? Të tokës. Shtetit. Të shtetit. Po çfarë lloj dokumentesh e dashur? Mi lexo pak. Po kemi legalizuar vëlla të gjitha. Toka o zonjë, jo shtëpia, toka, në cilën është. Në tokën e kemi marrë legalizimin, e kemi paguar. Nuk ka legalizim toka, zonjë. Më vjen keq Klodi, tash unë kam dokumenta të gjitha, kam paguar me tokë, me shtëpi, me të tëra. Po jam me ty pra, po të besoj, po them për tokën që ke, ku është ndërtuar shtëpia. Çfarë dokumentash ke? Si quhen ato dokumente që ke? Sepse që ti je pronar i një prone e dashur, duhet me patjetër të kesh certifikatën e pronësisë për të. Dhe nëse e ke, edhe Zoti të bjerë në tokë, nuk ta merr dot.
Po e kam certifikatën, i kemi marrë certifikatën. Po çfarë problemi ke atëherë, nëse ke certifikatën e pronësisë? Ashtu dhe edhe kishim rrugën aty, na vjen njëri aty, na thotë që është toka ime, edhe na i mbyll rrugën, Kozma po flet ai. Dëgjoj. Edhe kemi vajtur kudo dhe nuk ka zgjidhje. Okay. Nuk ka zgjidhje, vëlla. E kuptova. Mirë zonj, faleminderit shumë për telefonatën. Ditën mbaro ora 8:06 minuta në 069 670 24. Dhe 04-234-4-720 e kemi thënë disa herë për problemet të tila që janë dokumentet ato cilat klasin dhe jo pretendimet me fjalë. Në nëse ti ke një dokument të vlefshëm për një pronë, çështjet e rrugës pastaj apo të problemeve që keni me komshijët, ka polici, ka institucionet tjera bashki që mund t'i zini. Telefonata, mirëmëngjesi. Jesi Klodi. Urdhra. Ju përshëndes për emisionin. Përshëndesim edhe ne. Po, kemi boj kërkes, kështu të kam thonë dhe i herë tjetër, për hartë, kështu të toke. Po? U bo mbi i muaj 5-6 ditë. E s'na këtej nga si loj për gjigje. Për qëfar harte? Hartë kështu për tokë. Kemi qohët e hartën e tokës për të zhe ledat e për të marrë tapinë e tokës, në fjallë, si i thonë saj? Po ma shpjeko pra si? Hartën, e kemi quë këtë dësrali, që shqotë. Ku e keni quar? E kemi bëhë kështë në online, ke i notarë aty. Po do të pysi notarin ndërruar? Kemi quë kështu me i, ka këto që vjenë kështu me bërzyrët. Edhe ka bo online, e kemi pagu ato leke sa është, e i 10.000 leksha, nuk e di sa është, po s'po në këtë një loj përgjigje. Noterin e ke pjutur? Po pa e shikati e i ke kompjutur, sot dhe komës ka dalë. Oke, okay, sepse është në sistema, po kështu gjithë thonë që duhet prisni një ruar, dhe sa të virata. Përsa ko që është në sistem dhe nuk i rezulto me të kuqe, do thonë që dosja është në regullë, më kupto? Ska në kështu si loj përgjigje, jo, vetëm hardë është ajo. Pikërish pra, oke. Okay. Faleminderit shumë. Jemi në pjesën e tretë, ora 8:08 minuta në dy numrat e kontaktit. Po më e pranoj patjetër. Kusht ajo? Po jo, prapë, s'ka lidhje me legalizimin në tokë, është tjetër proces. Alo, përshëndetje. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjesi. Ulo. Më dëgjoj nga telefoni dhe ule zërin e televizorit, ju lutem. Po. Po. Të lutem. Alo. Alo. Nën. Po. Nën, jam mirë. Përshëndetje. Alo. Po flis, i nderuara, mund ta ulësh zërin televizorit, kaq probleme keni? Faleminderit, ula. Po ule, sepse nuk kuptohemi. Ja ju jeni akoma duke thonë mirëmëngjes në televizor, ndërkohë që këtu ne vazhdojmë. Flisni. Alo. Alo. Po, okay, e ktheve tani. Kam fol para një 2-3 ditë me ty. Po, më thuaj. Për punën asaj tapis në Shkodër, tu nuk një gjenë asë një avokat në më kapë në dorë tapin, për asy se ka, si thëmë në Shkodër, ka harda kja punë. Qëfar ka? Dhe për punë një tapije të vjetër që ka mune, edhe ma kanë tjetër su token. Gjdo më të më bërë? A ka mund si në mjërë shkështore, më djetë një avokat dhe me kontaktu ti në numër telefonit kujti në mesik në Shkodër. Po përse të duhet avokati, ma shpjego pak, të lutem. Po një avokat me mërojt token, me qitat jashtë. Pse të duhet gjyq për këtë gjabë, jo? Si do, unë shkaj me kërku, po mi, besoj shkaj që me kërku në hipotekët ka hup tapia, unë kam originalin shvi. E kuptova, por ideja është... Dhe tapia më falë, zot, një tapia më delë edhe në arshiv shtetit në Tiranë. Po që problem ke pasaj, për qëfar të duhet avokati kur ti e ke certifikatën e prosis për atë? Atër, si duhet me drejtu? Kuj duhet me thartu, më delështu kur të apijen, ta në drejnimet, edhe në hipotek, edhe në shqiv Shkodrës, edhe gjithkom. Edhe njerë, në raset ti për qëfar, për tokë apo për shpi, për qëfar është? Tokë e shpi, unë kam me të apijet vjetë me pullat kuj që të saj kohë. Po qëfar kërkon nëse, po qëfar kërkon tani, pëse duhet të... Unë të kërkoj që me marë pjesën dhe me shpi dhe me tokën dhe me, kura ty jetër djetër kushman dhe ka pa të api faktu. Aha, po pra... Ka të tërsu, të api në shpi së teme. Të duhet gjyq. Po mirë, një avokat është aty apo ka besoj? Po jo, s'fatush, po janë të implikuar tonë, se kanë marrë lek për ekipin që rrin nën.
Po jam as duhet gjesh një avokat aty se besoj se mbaroi shkodra për avokat. Na dina mirë këtë punë, nuk dalin të shkodër, janë për lidh danë zhytën dan. Ta vesh mi ti do se të me minimumin ti të stopi ose me ti të. Po mos ka lidhje i ndëruar edhe një herë. Po nuk ta zgjidh njëri këtë që do të gjej avokat. Po ja mos da sjën për lidh mos zot nin, ta tan zhytën dan drejtimin. Po gjë tjetër nëse ti ke fakte që jesh i përlyer e denoncon, po ne po themi për çështjen për gjetur avokat për vete. Ku duhet mi denoncu, më falni për tërëzimin. Jo, edhe një herë. Sepse ju thoni që ata janë të përlyer. Dhe thoni kështu në përgjithësi. E thoni në përgjithësi, po nuk është këtu problemi. Problemi është që ti duhet gjesh një avokat për të hapur një proces gjyqësor për këtë gjë dhe të ndahet se kujt i takon dhe çfarë i takon. Kupton? Më mërmën se vetë mund të kanë e thonë ka kalu dhe me disa vjetë. Po s'ka lidhe, i dashur, thelbi kësaj është që gjej një avokat, hap një gjyqë dhe të shprehet gjykata për këtë gjë. Gjykata, se pa thonë dhe me këti kalon disa vite këtu dhe i bëj me pjesë e dia. Edhe ajo mund të ndodhë, mos të duke të qudi, me gjithë ato është gjukata që vendosë vendimin përfundimtar se si do... Falemderit, falemderit. Okej, do të shkoj me telefonat tjetër, pak sekundën 069-670-24 dhe 04-234-4-720, mi më gjithë telefonata për shëndetje. Alo? Alo? Do flisni apo jo? Okej, ne mbyllim, na lecoj punë, të dy linjat. Më mirë se kaq nuk ishte ku të shkonte, ëh. Okej. Nga Belgjika na përshëndesin. Alo, mëngjesi. Alo. Do flisni apo jo? Përshëndetje. Okej, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Un kam tapin e 47-s. Aha. Dhe nuk më vetë qërivikata e nërsa tjetë të ka ime delë pronë shtetë. Po? Tapia është nëmër të gjyshit. Aha. Shkëtë hipoteka, sot është tokë shtetë. Si mund të veprojën është? Tapia është e originale 27. Dhe ndërkohë të thuët është pronë shtetë? E kemi akoma për u largua? Është larguar. Okej, okay, mirë, nëse mund të futet sërish në linjë, nuk ka problem, pavarësisht se nuk lejohet dy herë, por një din person, por kur mbije linja pa e thën problemin deri në fund, ka tolerime. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Urdhëro. Ule zërin televizorit, të lutem. Përshëndetje, Klodi. Urdhëroni. Kërës thjesht mora për shëndetu, për respekt. Falimderit, nga flisti? Nga Vlora. Nga Vlora. Ka filluar plazhja, apo mbaron, thuaj? Ka filluar është bukur, fare. Mrekulli. Falimderit shumë për telefonat. Nuk kam asi problem, thjesht, respekt. Asi her mos paq probleme. Falimderit, mërë pafshin. Falimderit, duj dashur, ditë mbar. Shkoj me telefonat tjetër, alo, për shëndetje. Unë neve që të mora e sparë, flasha puka. Po, se ralinja, më thuaj. U kam qëllivikatën e emër të gjyshit, tapi e 27-ës. Shkoj në ipotek dhe mu prona ime më delë prona shtetë. Êshtë prona e lirë. Êshtë prona e lirë. E di. Pra, si përfaqe e lirë. E di. Si e shpjegon kadastra faktin që këte ju keni një tapi të vjetër, ndërkohë që ekziston... Nuk vje pasilë e shpjegimi, i këtë e Albania. Si, ndë e Albania. Edhe e Albania, nuk bëjmë takim direkt. Kam po mi, jo, dakor, këtë e di, po, një Albania ke bërë në aplikimin? Po e kam bërë, pra, tri e kam bërë. Edhe asë një përgjithës më ka rrë akoma. A mund ma nisësh me foto dokumentin e vjetër që ke që të pjesim në kadastrë? A të shëmë të puna për të dhe. Po, një tani mësë se... A të nuk e kam, a kam të shpia, nuk e ke... Po, mi mëse asë... Në arkën e gjyshës. Po, nuk e ke urgjente, mo? Nesër, pas nesër, kur të mundesh, s'ka gjë. Oke, të marë, falinderit. Ne këtu jemi. A zje fare, falinderit ju për telefonatën. Falinderit, përshënës. Në gjithë të mirë. Po, pra ta që s'kan lekë, thotë marë evokasi i bëtë. Ata të cilës kanë të pamundur, e vlerëson gjukata dhe u përcakton avokat nga shteti. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Jemi banuës nga plepat. Durësi. Plazhi, durësi, po. Preferim, fjerën shkallënur, i bi 7 shkallënur. E di, e di.
Po, tani kemi 3 muaj pa pik ujti. Pse mo? 3 muaj në fjalë. Nga e kanë çuar ujin mo? Ujti nga, si që vjen nga durë, vjen ka kohë që fillon sezoni veror. Tani 3 muaj vjen me orarës, vjen fare si? Po 3 muaj në fjalë nuk vjen fare. Jo as morar. Si ja bëri u 3 muaj pa ujë mo? Po, kam gjajin tu, shqy që ka një pus, që maj mui ke... Ua? Ke gjajin. Po, që të më thonë kjo, keni lajmëruar ujë silësin atje, që farë thotë? Lajmëruar, jo, po, ka problem tu, ka problem atje, si që kemi gjithmonë të... Që di e madhë? Vëtëm kë ju e zhjilim këtë halë. Jo, e për cilin pa tjetër, e për cilin. E për cilin. Po, shumë faleminderit. Faleminderit ju për telefonatën, ditë të mbarë. Në pritje telefonuesve të tjerë në 069 670 24, në 04 234 4720, për me Silve bëni pjesë emisionit, ora 8:17 pjesa e 3. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Ja, se i heqim, s'ka problem. Alo? Hera e fundit, mirë mëngjes, për shëndetje. E mbyllim. E mbyllim dhe presim të tjerë telefonues në vijim të kësaj pjese të tretë, ora 8:17 minuta, 069-670-24, numri celular dhe fik 04-234-4720, në gjithë jetë në durë s'ka vajro gazhina luf për uj. E, në gjithmonë, to probleme. Duhet ta ndjekësh që ta kuptosh. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dashur. Deshet komunikoj. Klodia. Ule zërin televizorit, Klodia, sepse dëgjojmë keq pastaj. Ule në zërin televizorit. Okej. Ule zërin e televizorit. Jam në rregullimit. Si? Jam në rregullimit. Po urdhroni se. Jetoj në shtetit. Ka mundësi ta ulësh zërin televizorit, të lutem? Prapa. Jo prapa, po në zero. Kur them uli zërin televizorit, do thotë që uleni në zero sepse nuk ju duhet. Më dëgjoni përmes telefonit. Okej. Okay. Flisni. Një banore e Golemit. Jetoj në shtetit. Dhe pallatet fillojnë të bëjnë ndërtime jashtë ligjit. Si duhet veprojmë? Gjejmë dhomë të marrume. Po balkonit. Kur gjithë që bëhet pa leje, sepse po tishte leje, do na kishin marrë dhe në leje. Apo e kam gabim. Po për çfarë? Varet për çfarë, zë? Por no? Për çfarë, them, konkretisht? Hyrje është një balkon, janë një kondominja është 4 palate. Po. Në këto 4 palate, 4 të para bëjnë dhomat nga mrapa, kuptohet, nuk është nga përpara, po nga mrapa është rrumullak e njëjtë, si kondominje rrëthume, të shi, ashtë e mujtur që kjo, policia mos të sheni këtë dhomë që është ndërtuar paleje, sepse kam shku në komunën e Kavajës, jam anku, kam bërë në kesën, dhe deri në sot, nuk kam marrë asë një përgjigje. Pra, ndërtimi që është bërë ju prek dhe juve, këtë po thoni? Po. Aha, e qartë. Po, është bërë. Ka përfundu, është bërë me gjama dhe shesja e Golemit, thot, në asë një mënyrë nuk kam valeje për këtë ndërtes. Është pa mujtër t'ja pleje në këtë ndërtes. Atëherë si do zhjithë t'i thash, do e shofë. Shiko, nësa jo është, okej, okay, pa leje, dakord, por një ditë personi që e ka atë, do t'i nështërë procesit legalizimit, apo jo. Dhe nëse pengon ditë qka, qofte dhe juve, si fqinja aty, si komshie, ta. Apo edhe të tjerët, kadastra nuk e lejon që të legalizohet dhe më keq akoma të hipotekohet pastaj. Më kupton? Por nuk po japin asnjë përgjigje asë e ka me leje, asë e ka hipotekuar asë që thotë. Absolutisht asnjë gjë nuk na kanë dhënë asnjë përgjigje. Si mund të veproj? Në polici pastaj. Të denonconi polici pastaj. Nëse keni asnjë problem. Po, edhe policia kam shku. Edhe ke policia kam shku, ka ardhë që në minutin e parë, për këte jam shumë e kënaqur për ato që u paraqitën në moment policia e Golemit. Po, juve qëfar pune konkretisht ju prish kjo gjë? Po,
si për ke balkoni është terraca që është me vizë, tash ja jetohet në balkon, unë këri për pushinë, në marra i pasë, se janë bollat jeme mjegullë me këtu vjemar, a i këtu pasë, kam hedhë këto lekë për një këtë hyrje, për me jetu të mamë për smarit, nuk është që unë të vizë marrë helë në zifti, apo që katra maja që më dhehet atë për para. Doma. Pastaj, se më të shofje shilojkon që unë kam blinë, 18 për para. E qartë. Bukurin e... Mirë dashu, po... Okej, po duhet vërtetuar një gjë është pale kjo gjë, por me gjitha du më falenderoj shumë për... Për deri sa zgjat një muj, për mua është pale, se po ti se me leje, ma para që që në leje në unë i tash. Okej, mi e të leje, se e zgjivun këte ku e ka marrë të leje, nëse kjo ka marrë leje. E ta bëjmë të gjithë këte, këtë hyrje palatit, ta bëjmë këte dhonë komplet, si ka nevoja, e kemi dhe ne. Okej, Okej, që dulem hapësirë të tjerëve. Dashur, falenderoj shumë, pushimet të mbarë, ditë të mbarë. Faleminderit. 8:22 minuta në 0-69-670-24 dhe 04-244-720, 5 minuta të kësaj pjesë të tretë programit në takimin e së martës, datës 27 qershor. Po, prapë, imagino t'jeni ju këtu. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Klodi. Urdhëroj nderuar. Jam një invalid nga Vlora. Po, më thuaj. Invalid i plot i punës. Uh-huh. E në korrik dal në pension, bën 65 vjeç. Po. Dhe tani kam hasur problemet e sigurimit shoqërore, se më thonë që dosja ime ka vajtur Tiranë. Ja, vajta nuk e kuptoj këtë muhabet tani, nuk po mban pezull. Po sa kohë ka kaluar nga momenti që ke bërë? Kam gati një muaj se më thanë do... Je brënda fatin, nderuar, ndëgjo pak. Po. Procedurat për shqyrtimin e dosjeve të pensionit zgjat nga 2 deri në 3 muaj, kështu që jeni në rregull. Dhe, pavarësisht se sa zgjat në kohë shqyrtimi i dosjes për secilin pensionist, ose aplikant për pension, pagesën e merë nga momenti që ke bërë moshën. Dhe thelbi kësaj gjëje është që nuk të humbet asgjë. Pavarësisht se ty përgjigja mund të të vi pas 2 muajsh, 3 muajsh, juve lekët do t'i merrit një herë për 3 muaj, pra nga momenti kur ke bërë 65 vjeç në rastin tuaj. Më kupton? Kështu që mos u shqetësoni fare. Jeni brenda fatit për shqyrtimin e dosjes. Dakord? Mirë, rrosh, faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë për numrin telefonatën, në ditë të mbarë. Sepse zgjasim pak ato, një muaj është okay. Mirë do ishte që të ishte më shpejt si procedurë, por rëndësi ka fakti që në momentin kur del përgjigja, lekët gjenerohen. Se besoj ajo është pjesa më e rëndësishme edhe për ju, mendoj, merren që prej momentit kur keni aplikuar dhe nuk ju humbet asnjë ditë. Mjafton që aplikimin ta keni bërë brenda vitit dhe mos ketë kaluar sepse aty pastaj ka probleme. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ureni zërin televizorit. Jakob Mull. Si jeni, mirë jeni? Mirë si jeni ju. Desha t'ju informoj për një takim që kemi në ditën e prente në pedagogjikën e Elbasanit, ish pedagogjikë e Elbasanit. Kush e ka takimin? Me rastin e 25 vjetorit të mbarimit shkollës dhe një aktivitet për pasurimin e muzeumit shkollës. Sa bukur. Nëse dëshironi, mund të qoni ndë një gazetar. Kemi një program të caktuar për realizimin e këtij takimi. Uh-huh. Nuk është thjesht takim shoqëror. Takim punë, është edhe takim historik. Mm. Me çfarë do ta pasuroni? Me çfarë do ta pasuroni muzeun? Jam kemi kurios. Kemi një program të caktuar, unë jau kam sjell dhe me email ju te recepcioni, çka keni ju aty. Okej, okay, mrekulli, ta shohim. Do jetë interesante. Kemi, prandaj po ju informoj. Gjithsesi jeni edhe simpatik kur ju ndjekim në emisionet e mëngjesit, nuk është vetëm ky informacion, po. E kuptova. Faleminderit shumë. Gjithmirë. Ditë të mbarë dhe suksese në detyrë. Shkoj vetëm me një telefonat tjetër në këtë pjesë të tretë programit, në dyrmat e kontaktit ta vishuar në djathtë ekranëve tuaja. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Uleni zëllin televizorit, ju lutem, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klozi. Ule zëllin, zoj. Më dëgjo nga telefonit, ju lutem, dhe ule zëllin televizorit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi.
që e kaloni më mirë. Mirë, mirë, mirë. Unë kisha një problem atë për me informacion. Keni në një informacion me këto pensionet që janë në Shqipëri, Itali, për vitet e punës? Akoma nuk është publikuar ajo, po themi, gjëja më rëndësishme që ka të bëjë me mënyrën se si do të funksionojë. Ka një marrëveshje, po themi, mes dy vendeve, por jo e arritur në atë formë që të njihen përfundimisht vitet. Po, ka arrit puna, po thuj se me u zgjidh, asë me qartë të i kena... Po, një kena një gjutë pakë, një kena pa, një kena ndjek. Po, pra, po, atë po them. Është një shpresë, pra, një fjallë... Po, pa tjetër, pa tjetër, sigurisht, sigurisht. Një shpresë, një fjallë, do jetë, nuk do jetë shumë ko, do jetë diçka se u bo ka qikë të shqipu presin. Që ta thuash këtë, do t'jesh brenda institucioneve që mere me këtë gjë. Ndërsa, duke e parë, nga pozicioni ku jam unë, besoj që nuk do t'duhet dhe shumë ko. Do t'jetë ko e afert. Më shpresë në Zotit, ja. Më shpresë në Zotit, pse jo. Faleminderit e dashur. Rosh, faleminderit. Ditën mbar, ne kalujmë në hapsirën e fundit publicitare dhe kthehemi vetëm pas pak në pjesën e 4. Na ndiqni, qëndroni me ne. Kthehemi në studio në pjesën e 4 dhe të fundit të programit. Ora është 8:29 minuta në 069-670-24, numri celular dhe fik 04-2344-720. Presim telefonatën e radhës nëse e kemi në linjë. Alo, përshëndetje. E thamë pra emisioni nuk nërpritet, edhe kur unë të jeme në pushime, do jetë dikush nga kolegët. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të uroj 100 milion të mira në këtë jetë. Shumë faleminderit. Je veçantë në këtë transmision si banë, dhe keni ndihmuar njerëz nga lloj-llojt se janë të pa mundësishëm. Shumë faleminderit për vlerësimin, po. Dhe... Vazhdoni e të nimoni fugarajt dhe njerëzit që janë nevojë. Ju di për nere dhe unë dhe e të u shikoj, fiksin, stopin dhe ti, se kini nimu njerëz me qindra mira herë. Zoti i madh ju bekoft. Faleminderit ndëror. Nuk shkënaqësi. Nga puka, respekte, qofshin bekum. Shumë faleminderit dashur. Faleminderit për respekt vëllai. Dhe vlerësimin për programin. Faleminderit shumë. Në ditë të mbar. Nuk e keni idenë se çfarë lloj kënaqësi është ndihmosh njerëzit. Pa tjetër, pavarësisht se ne nuk japim shumë zë, sepse s'duam të bëjmë më të madhe se ç'duhet, diçka që është më se normale. Sepse përtej ekranit ka edhe një jetë tjetër të përditshme tonën që sa kemi në dorë dhe mundësi sigurisht me ndihmën e të tjerëve, her pas here u vim në ndim personave që kanë të pamundur, dëshirën e kanë të madhe për të kontribuar për familjet e tyre, por pamundësia i pengon për ta bërë diçka të tillë. Megjithatë ne kemi vendosur që shumicën e herëve gjërat të tilla ti bëjmë në heshtje për të mos marrë atë meritën ndonjëherë bëhet pak e egzageruar kur teprohet. Shkojmë telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Ja, na kapi syri tani. Mos da thoni me fjallë të tila, se nuk... A, nuk përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Mirini. Mirë si jeti. Para tre javës kemi fort bashkë, një të pejka vaje, për legalizimin e shpi, si ka bërë letrët, gjitha ka e dy vjetë, Po s'ka marrë si lloj përgjigje. Është në proces i dashur. Ashtu a? Yes. Sepse është una. Pra bëhen me radhë ato që janë aplikime të mëhershme deri tek vitet e fundit, pastaj 2020, 21, 22, 23 e kështu me radhë. Rëndësi ka që dosja nuk ka si lloj problemi. Po gjë tjetër me fjalën. Në gjë tjetër mirë. Për dritën. Si? Me fitu ata dritët me fjallë, rrava punës qështë është? Kompensimin energjisë elektrike? Bravo të qoftë. E para njerë, duhet që të ardhurat ekonomike të jenë vetëm nga pensioni, dhe jo nga një burim tjetër, pra mos jenit punësuar. Kontrata energjisë elektrike në emër të ati që aplikon, në rrasë e konkret tuaj nëse do aplikoni. Tjetra, nuk duhet keni fëmi në certifikatën e... gjendje civile në ngarkim, sepse nëse janë dhe ata, besoj që janë punë dhe konsiderohen si burim të ardhurash ekonomike. Pra paka shumë këto janë kushtet
që duhen plotësuar. Nëse ndonjë nga këto mungon, atëherë përjashtoheni nga përfitimi i kompensimit energjisë elektrike. Nëse i keni, shkoni aplikoni të sigurime shoqërore. Shumë faleminderit. Të lutem, faleminderit juve për telefonatën. Vash. Ditë të mbar. Ciao, ciao. Kjo është pjesa e katërt dhe fundit e programit, 20 minuta kohë televizive deri në përfundim takimin e kësaj të martë të datës 27 qershor. Dhe për sa i përket marshkas nga ajo që tha zotëria pak më herët, mos pyesni as kënd, as tek institucionit dhe as të tjerët që më takon diçka apo jo. Në rastin e zotërisë për kompensimin e energjisë elektrike, thjesht aplikoni dhe përgjigja më mirë dhe sakt për çdo gjë që ka të bëjë me përfitime të kësaj natyre është duke aplikuar dhe merrni përgjigjen zyrtarisht, sepse nëse pyesni dikoj qoftë edhe përfaqësues institucioni, ka një lloj probabiliteti që ti bie shkurt dhe thotë që jo, më jo nuk e përfiton, po mos aplikon. Ndoshta ju i përfitoni, e përfitoni sepse i keni dhe kushtet, ndaj duhet të aplikoni dhe mos pyesni askënd nëse më takon apo jo. Aplikimi është ai që t'i jep përgjigjen përfundimtare. Okej, okay. Kemi telefonat tjetër, alo, përshëndetje. A, kemi surpriz, kush do na zvëndsoj. Do ta themi pas disa ditësh. Të njëjtën. Alo, mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Shalom. Klodi. Klodi jam. Ju uroj suksese në punë. Faleminderit. Edhe rrofshi e qofsh, sepse i e i vetëmi në Shqipëri. Unë të kam dhe dhe njërë, si ku ta bëjë i pavarë dhe të bëshë dhe kryeministë të zgjithë ka populli. Nuk të votojnë, më jo, më beso. Vërda? Nuk më votojnë, jo. Kushta? Jo se kanë në gjëpë mua, po është. Do shkojnë të e vjetra prapë, më jo, beso. Jo, jo, po, jo. Po. Nuk të vete vete. Unë jam pensionistë edhe ata shokët da thonë neve se juve nuk ka kontribut për pensionise që ti greba ato. Po mirë më zotri, po këto i lachet, se ta jetë paleka, se këta të kone i meni paleka. Po pra. Edhe në përguavim. Mirë do ishte. Edhe qush me këshim të lirë, edhe zazavatet po. Po këto po të vesh të ashi, nëse për markete, po mbedhin ato s'ka durat, po mbedhin juve nga jeni etiket. Po të vesh të formacit. E një dhe gjë. E formacit aty afra, afri kemi. Ah, një skarcitet nuk din. Vemi, marimi, lashet ato, hipsa, qar janë dreqia, djallia, qar janë nuk e mari vesh ne. Po mirë bëne, as gjes pas kemi patur ne. Po ju na i shqitët, bëne, a shqitët të teve, a shqitët dhe neve. Po ju një, po ju një tratat, po ju shqitët dhe drejtësia është me e lache, me pista. Sepse s'ka drejtësi, një vend s'ka drejtësi. Po i them e diramës, mos kime rakë se 2 vjetë, po bëjmë organizimin e pensionistave dhe të invalidëve. Dhe mos kujto ti, se këta të adhamë, edhe hape thesit, edhe jo dhe dhe atyre, na talë edhe neve, pasarja të që votoj që të rritet roga deputetve, ata deputet që një e fri bilbilit, një bire thandej, një dha po sandej, një e the boj, një e pa boj. Po pra, edhe ti thua kandidosh ko atje. Këmi të bukur shumë, shumë. Rovshin e qovshin edhe e gjeshin Belan, se do t'a gjeshin Belanit. Po më popë, dëmi është borë, qëna duhet Belaja e tyre, ne kur dëmi është borë, po nese. Po ne kemë Belan për vetën, po s'kemi ishë bëjmë. A, okej. Mirë, faleminderit shumë i dërruar, po dëgjoj e pak të se dashka me. Qiko, ka një gjëse, jo pa qëllim është orientuar në këtë formë emisioni, sepse unë e di që interesi, pra njerëzit kanë më shumë interes flasin për gjëra të tilla. Pra për politikën, për me emra konkret politikanëve sesa për halle dhe probleme, por ne kemi marrë përsipër bëjmë diçka tjetër. Sepse kjo është e stër konsumuar që dalin njerëzit çdo ditë nëpër ekranet televizive dhe flasin kush është me njërin dhe kush është me tjetrin politikan. Po, kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Mëngjes. Mirë mëngjes. Plodi tije? Po. Dhe isha një kërkesë brenda mundësive. Po, më bëj një kërkesë. Dhe isha po të më lisë një tazë me Ardi Gjebrejnë, po të kishë mundësi, po, antë telefoni. Pse të duhet?
desha se djalë me kam ka 20 vjetë dhe Itali. Uh-huh. Edhe të më dimon të cazën. Për qëfar të dimon të arditit? Dhe kam dërguar një letër arditit, kam një mesaj për ty, i tregova për rjedha time. Po. Edhe nuk më kthejnë përgjigje fare. E desha të flit një vetë. Me arditit? Po të ketë mundësi, bëhë të numër telefoni, let në marë ose të dërgoj numrin e marun. E kuptova. Të të bëj zile. Po sikur të të bëj zile ai, ta marrësh ti. Si do qoftë. Unë kam me ofertë sepse jemi të murë. Zonj, më dëgjoj pak. E kuptoj, po nuk funksionon kështu e para. E dyta, unë nuk jam i autorizuar për dhënë numra telefoni. Jo, në mundësi shoqërore në qoftë se pranon ai. Dhe mund të telefononi te televizioni Klan për këtë dashur, besoj që stafi atyre do t'ju vinë ndihmë për diçka të tillë. Sepse unë nuk jam i autorizuar për të dhënë një numër personal të Harditit, që e përshëndesim patjetër. Mirë. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit shumë edhe ti. Ditë të mbar dhe uroj që t'ju plotësohet dëshira. Jemi në 15 minutat e mbetura të emisionit, edhe disa telefonues të tjerë para përfundimit, ora fiks 8:40 minuta. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Alo. Në një mënyrë. Alo. Po. Do të marrim ne pas emisionit, të lutem. Faleminderit. 8:40 069 670 24 dhe 04-234-4720 e dim problematikën. Janë dy numrat e telefonit që bëni pjesë edhe për këto minutat mbetura në takimin e kësaj të martë të datës 27 qershor në pritje të telefonatave të fundit, po themi. Jo telefonata e fundit, telefonatat e fundit. Është larguar, presim pak çaste, ora 8:40 edhe 15 minuta kohë televizive kemi deri në përfundim. Jo, nuk është ashtu. Ka problem, kështu që please. Alo. Ula zërin televizorit e dashur, të lutem. Po, e ula. Faleminderit. Po. Ula zonj fare në zero. Okej. Okay. Më thuaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jam një qytetar nga Vlora. Aha. Uh-huh. Edhe të kam shkojtë para përsisht një mua i për një problem. Jetoj në një godin të vjetër të ndërtuar në vitin 58. Ku më ke shkruar, zonë? 58-60. Ku më ke shkruar? Të kam shkruar në WhatsApp. Në WhatsApp? Po, me i datë skarën ti, unë jetoj në një godin. Po ju se keni numërin tim, si më keni shkruar në WhatsApp? Të kam shkojtë për problemin. Po nuk e keni numërin tim, si më keni shkruar në WhatsApp? I kam shkojtë Klodit. Po të cili numër, pra? Po te ky 024 këtë kam. Jo, më nuk lexohen mesazhet aty zonë, kështu që më thuaj problemin, ja ku jemi këtu. Mirë. Sido që ti ka problem. Po më thuaj, s'ka gjë. Jetoj, jam nga Vlora, jetoj në një godin të viteve 58-60. Uh-huh. Dhe me vendim të ndërmarrjeve që jemi futur në vitin 92, kemi vendime të ndërmarrjeve. Mirë, po nuk na kanë bërë privatizimin e godinës akoma, pasi nuk e di se si kanë ndërlikuar gjërat, dhe kjo godin varet nga Ministria e Financave. Ashtu, a? Po. Po çfarë kërkoni ju të bëni për në këtë godin? Urdo? Çfarë kërkoni të bëni, them? Unë kërkoj që të marë dokument të shtëpis që unë kam 30 e kusur vjetë që jetoj këtu. Aplikoni në kadastër? Më dëgjoj një minut potrën këtu. Hmm. Unë në para një vite kam unë bërëkshortin, shpia është mbuluar me tërnit, dhe unë voj por në njëta smundje. E kuptova. Jam operuar dhe kam 20 që luftoj me smundje në rëndë. Mm-hmm. Po. Dhe buris ja doli dot, para në majtë të vitit kaluar, a i unë ndroj jetë. Dakord, në gushëllime. Unë të kishë jetoj e vetë me dashi, mm-hmm. Tu, dhe duhe që kjo godin, pasi unë nuk qaj do të vete, se unë vete në kadaste, po duhet të maroj puna nga Ministria Finansave, nuk e ti, duhet të lëshojnë ata një dokument që ne të pajitë... Zojnë, te kadastra, qëfar ju thonë në kadastrë, zojnë? Po, në kadastrë, përsonë në këshu, më si. Tanë duhet të marrësh një avokat e të ndjek avokati. A, okej, okay, duhet me gjyqë. Një pension 200 lek. Duhet me gjyqë, pra. Marri lakët e së mundjes të morale, edhe analizat i bëjt privatisht, se nuk më nabije rada një në tre muaj që ne bëjmë kontrol se nabije rada fare në shtetë.
edhe me ndo t'i dashi që unë t'kap dhe avokat vide në Tiran, jo që dalë do të në të dizojnë, por nëse kadastrat ka thonë që duhet zgjidhur për mes gjyqit, nuk ka rrugë tjetër. Ju mund t'hapi një proces... Jo, nuk më thanë për mes gjyqit. O zoj, pa avokatit në gjyq duhet. Nuk avokat me që s'ke mund si të ndjek është të ndjek avokati. Po avokati për gjyq, për çfarë duhet tjetër? Qosh, nuk e di, nuk e di. Prandaj se me që jo si gazeta nuk e di, në qofë se u jepet mundësia dhe në një të dërgoni një gazetar në Ministrinë e Financave të pyesin për këto godina dhe s'ka lidhje me këtë zonjë. Nuk ka lidhje me këtë. Duhet një person që të ndjek dhe të bëj dokumente dhe kaq, domethënë, ju ka thënë kadastra. Thjesht duhet dikush, një person që mund t'ju vinë në ndihmë. Po un dokumentat i kam. Po pra. Çojini në kadastër zonjë, shkoni te noteri nëse s'aplikoni dot vetë dhe noteri ndjek procedurat pastaj. Më kupton? Jo avokati, po noteri. O Gloti, unë do kuptoj shumë mirë, po mendova që ndonjë gazetare... Jo, shiko, ne jemi këtu për të ndihmuar në zgjidhjen e problemeve, po jo atje ku s'ka problem, më kupton se ku s'ka problem, pastaj është... Me kajsa më thua dhe ka dasat, ka thënë që s'ka problem, thjesht duhet dikush që ta ndjek dhe kaq. Po. Sepse po të kishte problem, pa tjetër që do interesoheshim ne, po fakti që s'ka problem, dhe shumë mirë që s'ka problem, lajmi i shkëlqyer. Gjeni dikën në pamundësi për të ndjekur vetë procedurat, ose të çojit e noteri dokumentet dhe a i meret me ndjekjen e rastin në fjallë. Mirë, falenderoj. Falenderoj shumë e dashur. Ditë të mbarë, nuk më shqetësoni për kundër asaj, është kënaqësi e madhe kur flas me secilin për ju dhe nuk e them këtë se duhet thonë kështu, por është vërtet. 10 minuta kohë televizive në 069-670-24 dhe 04-234-4720 në këto minuta të mbetura të programit edhe për sot. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me Klodin dhe që? Urdroni. Klodin dhe, Klodin. Klodin jam. Shemi Klodin, sërra parë që të telefonoj. Kënajsi për mua. Dhe se me të kotë këta, këta probleme me diabetin, ose këta që kanë bërë operim, zemë në profitojmë në kemë në kërë kur në kanë për vivit e fundit punë. Atëre, një ndër kushtet për përfituar pagesë invaliditeti është që në 5 vitet e fundit du të kesh një vit të siguruar. Më kupton? Pastaj pjesa që e përfiton, nuk e përfiton, sa, si, varet nga e para nga diagnoza që ka çdo person dhe vendimi që merë komisioni pastaj, në fund. Sepse jo për çdo ndërhyrje apo për çdo problem shëndetësor përfitohet pagesë invaliditeti. Janë përcaktuara me ligj. Kështu që persona që un kam bërë bypass. Edi. Pa një mjekëtore më thonë ata të kempit të takon. Okej, aplikoj atë. Pa një rigjore nga që s'ke punuar 5 vitet e fundit nuk e ke regjistruar, s'ke punuar në zez. Aplikon në bashki atëherë, sepse nëse nuk e ke një vit të siguruar. Ai mora një vit pas e ndërpren. Okej. Kështu janë procedurat, sepse nga sigurime shoqërore nuk mund të merrni për shkak se duhet një vit i siguruar në 5 vitet e fundit. A di si është puna? Dhe kjo është e pashmangshme dhe nuk mund ta mbulosh dot as me kontribut vullnetar. Më thuaj. Aha. Puna është se unë njoh njerëz që punojnë në bashki, punon burri, punon gruaja, punon nëna, punon babai. Babai edhe gjyshet i kanë rregulluar kemp sepse ka problem me reumatizmin. Atëre, rastet e tilla duhet verifikuar dhe duhet denoncuar sigurisht nëse janë të tilla. Dhe kjo nuk do të thotë, jo, më dëgjo pak i dashur. Jo ti, po jo ti. Dhe kjo është e paligjshme nëse është kështu, dhe fakti që është e paligjshme nuk na lindet drejta ne që themi, shiko, duke qenë se kjo është e paligjshme, pse mos e marr dhe un paligjshmërisht. Jo. Nuk funksionon kështu. Unë dua vetëm të ligjshme. Unë po them. Atëre, të ligjshme nga sigurime shoqërore nuk e merrni dot sepse ju penalizon fakti që s'keni një vit siguruar në 5 vitet e fundit. Po bashkia pse më ndërprerë? Pra? Bashkia pastaj kur shkojnë dokumentet her pas here, vlerëson komisioni nëse je apo nuk je i afër punë dhe përcaktohen, sepse ka dy kategori, invalid përhershëm dhe invalid përkohshëm. Ke një diagnozë të caktuar dhe pas një periudhe kohore, mjekët dhe komisionet vlerësojnë që ky person në bazë të analizave, në bazë të rezultateve që kanë dalë të kontrolleve mjekësore tjera me radhë, është i afër punuar, duke qenë se është i afër punuar, shkëputet nga pagesa invaliditetit, qoftë nga sigurime shoqërore apo qoftë nga bashkia. Faleminderit shumë. Qitet mjekë përcaktojnë këto. Unë si di me emra mjekët, ndërruar mjekët që ke jo, aty. Unë kam fjalën këtu që te bashkia asë nuk të qasin të të marrin këta dokumente, o zotni, për ne. Po fakti që e ke përfituar një vit do thotë që të kanë qasur. Apo jo? Më qasur të të sepse më ndërpren. Këtë duhet të tja gëndën arsyen, me shkrim.
E keni arsyen se përse e ndërpren? Jo, jo, asë arsyen së ndonë, nuk të si? Konë. Ka da një ligjë që... Cili? Jo, ligjë i dashur? Ju jeni të gatshëm për punë, ju që jeni do bypass. Ah, okej, okay. Përgjigjeni o ka dhëmbra. Faleminderit shumë. 069 670 24 dhe 04 2344 720. Shikoj, kjo nuk është çështje dëshire, dhe as çefi. Nga ana jon. Dhe nëse përcaktimi ligjor thot diçka konkrete për rastin e sekundër zotris apo dhe raste të tjera, nuk është ndonjë kënaqësi e madhe për ta thënë se si funksionon, sepse është në disfavor të atij që kërkon, por më mirë ta themi që mos sorollatheni shumë prandaj. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Jam një banor i Dosit. Dhe po ju njoftojmë për punën e bonuseve. U bë 4 muaj pa marr bonuset. Në cilën bashki? Bashkia Dosit. 4 muaj u bë? 4 muaj. Tmerr. Po mirë, se jam kurioz, ne gjithmonë jemi interesuar në bashkinë e Durrësit dhe ju besoj dini këtë, por jam kurioz sepse ka pasur dhe herë të tjera problematika. Në momentin që jepen pastaj para dhjetën të gjitha një herë apo jepen për një muaj apo për dy, për tre, si funksionon? Po bëj 3-4 muaj që si kam dha farje. Disave ja dhan, disave sikur i neglizojnë gjojnat. Po bra. Si nuk jemi për jashtë. Po bëjmë me këto të bënusëve. Po, po. E për cili prap, atë pun kemi dhe ne. Faleminderit shumë, nderuar. Faleminderit për telefonatën dhe ju. Me ju dëgjofshim, jemi i drejt fundit, ndoshta dhe dy telefonues të tjerë për para mbylljes programit. Edhe për sot e martë data 27, po aqemi, 27 qershor. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Desha me thonë bak me Klodi. Klodi, kam bërë fëmijën aferin, vitin si kaloj, 10 orë, vitit 2020. Edhe kam gjerën tënë, se për zemë, se kam linë satanike dhe e kam bërë aferin për zemë. Po? Akoma nuk më ka dalë kendi. Ku keni aplikuar, zoj? Kënë në të kachet. Kur? Jo, kur? Në janar, vitit. Ka disa muaj. Keni marrë në i përgjigje ose keni pyetur për në i përgjigje? Po, ka shku ke kempi e prorë. Edhe isha i interesova, ta akoma nuk ka ardhë radha, ku du në qam kanë tru, në do të majmë telefon. Në, si e ka emri Nipi? He? Nipi, si e ka emri? Uarda, Seferi. Seferi, e? Po. Sa vjeqe? S'ka bë vitin akoma se... Ja. 11 muajsh. Po mirë, si është mirë të pak të më mirë nga çka qenë, apo? Mirë, po e shumë e dobët e se... me problem me zemrën. Ajajaj, më vjen shumë keqë. Mirë, zoj. Se ka bë 3 muaj që aperime dhe nga pesha më vine vogël se nuk më hanë nga zemrën. Uroj bëtë mirën. Faleminderit shumë për telefonatën. Në ditë të mbarë. Do shkojmë ndoshta edhe me një telefonat tjetër të fundit për sot. Kemi? Mirupafshim. Okej, mirë, dëgjofshin zoj. Faleminderit. Mendova se ishte telefonat tjetër në 04 2344 720, 069 670 24 852. Presim edhe një telefonat tjetër para se të përshëndetemi edhe sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit dhe më dëgjoni nga telefoni. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Klodi? Ule zërin televizori, zonj. Klodi jam. Zonj. Alo. Alo. Doli ti. Lërin me gjë për emision. Faleminderit shumë. Po, deshe të trene për atë problemin e shtyllës, jem nga Kavaja, bashkia Rëkozinë. Po. Më thuaj. Ne s'ma kanë pa fara, bo, nuk vinë fara më burë. Po çfarë thonë, mos u bë legjenda jo, dhe ne kemi përcjellë kushtetisë sa herë. Po nuk ka mundësi e burë, po është problem ta e më rrash që ju bëra herë, unë po e gjithur të dhote. Ashtu, ha? Po. Së mbi mund që ti të shpish mbi. Po çfarë të kanë thonë kur ke
Kur ke shkuar? Nuk e nash të shofin, fale, fale. Ashtu, ha? Po, bashkia Rogozhine. E di, se më ke marrë drejt e tjera. Po. Ja, madje këtu e kam komunikimin. He? Po, ja u kujtojmë dhe njëherë. Po, mje për dhe më bishi farë përgjigje për te. Nëse në gjithmonë japi përgjigje nëse kemi një përgjigje nga institucioni, më kuptoni nderuar? Po është përende, do tensioni lartë, ajo është të vërë kontalëse. E di, e marrë me mund. Faleminderit shumë për telefonatën, ditë mbarë. Faleminderit gjithve që bë pjesë e programit dhe për ditën e sotme, ne ndahemi këtu për të ritaktuar në lajmet e orës 11. Ciao.